Mirë se erdhe në botën ku askush nuk është i pafajshëm. Sekrete shqiptare, vendi ku rrëfimet më të thella, më të ndaluara dhe më të pathëna të shqiptarëve marrin zë. Na bëni subscribe për histori të ndryshme. Unë quhem Alda, jam 27 vjeçe dhe shumë njerëz do të mendonin se historia ime është e pazakont, ndoshta edhe e pamoralshme. Por kjo është jeta ime dhe rrëfej në veten e parë ashtu siç e kam përjetuar. Që në rinin time kisha kuptuar diçka. Bota nuk vlerëson gjithmonë atë që punon me djers, apo atë që vlerëson se mund të sjellë të mira brenda mundësive, dhe ndërkohë unë në mënyrë të ndërgjegjshme apo jo zbulova se prania ime ishte ajo që do të më hapte dyer. Pas diplomës së universitetit nuk gjeta asnjë punë që më tërhiqte. Aplikimet që dërgoja ktheheshin me heshtje ose refuzim të butë. Por unë nuk u shqetësova shumë. Një ditë, një shoqja ime e ngushtë më ftoi në një festë private ku do të ishin disa biznesmen dhe politikanë të njohur. Atje kuptova fuqinë e vërtetë të shoqërisë dhe networkut. Nuk ishte nevoja të punoja, të përpiqesha apo të luftoja për një vend. Bastionet e pushtetit u hapën vetëm sepse unë isha aty dhe sigurisht isha e bukur. Një buzëqeshje e drejtë, një fjalë në kohën e duhur, një përqafim formal në momentin e saktë dhe kaq mjaftonte. Gjatë viteve unë mësova të lexoj njerëzit, kush kërkonte miqësi, kush respekt, kush vetëm të përfitonte. Ndonjëherë ndjeja faj sepse e dija që shumë prej tyre nuk e donin vërtet personin tim, por shtysën që unë ofroja për të arritur objektivat e tyre. Por kjo ishte pjesa e lojës, një lojë që unë e kontrolloja me shumë kujdes. Jetesa ime ishte luks, makina të shtrenjta që nuk i kisha bler unë, udhëtime jashtë shtetit që nuk i kisha planifikuar, restorante të shtrenjta ku çdo kush shihte fytyrat e shquara, por pas dritës së reflektorëve kishte shumë boshllëk. Nuk kisha arritur të zhvilloja karrierë, nuk kisha të ardhurat e mia, dhe shpesh ndihesha e varur emocionalisht nga njerëzit që më rrethonin. Një nga momentet më të vështira ishte kur një ditë duke pirë kafe me një nga bosat më të njohur të qytetit, kuptova se ai nuk më shihte mua, por shtysën që unë ofroja për të ndjerë pushtetin e tij të zgjeruar. Në atë çast, një ndjesi boshllëku më pushtoi trupin. E kuptova që pas jetës luksoze fshihej një realitet i thjeshtë. Unë nuk isha më shumë se sa një ikon, një imazh, një objekt që shërbente për të tjerët. Por ndonë se kjo më lëndonte, unë vazhdoja. Vazhdova sepse mundësitë që hapeshin për mua ishin reale. Një ftesë, një takim, një udhëtim dhe gjitha këto nuk i kisha merituar me punë, por vetëm me praninë time, me perceptimin që krijoja tek të tjerët. Tani duke reflektuar e kuptoj që kjo jetë luksi kishte një çmim. Nuk ishte çmimi financiar, por ai i identitetit. Ndonjëherë ndjeja se po humbisja veten, po bëhesha një iluzion për njerëzit që më rrethonin. Dhe kjo ishte drama ime e vërtet. Në fund, historia ime nuk është thjesht një tregim për luksin, është tregim për fuqinë e perceptimit, për boshllëkun që fshihet pas imazhit dhe për mënyrën se si vendosin vlerat tona në botën e njerëzve të fuqishëm. Unë jam Alda, pa punë, por bëj një jetë luksi, dhe çdo ditë më mëson se ndonjëherë ajo që duket e jashtme nuk ka asnjë lidhje me atë që ndjejmë brenda.